Edhe kështu, si pa kuptuar, fundi i sezonit 2022-2023 është sot. Dhe për çdo fund sezoni ne kemi padyshim ftuar një person shumë special. E kemi marrë nga 1 milion, nga 1000 e 1000 punët që ka në përditshmërinë e tij, në Tiranën që drejton, edhe në gjithë gjërat që bën. Sot me mua, me Jonidën, në Pardon My French është ai vet, the one and only Lali Eri. Erion Velia, mirë se vjen në Top Albania Radio. Shumë faleminderit, unë jam shumë i skuqur mbas gjithë kësaj hapje, por nuk duket se kam neglizhuar mjekrën. Po më skuqët edhe më bët në ishte shumë e ndjerë, absolutisht. Tani, pyetja parë është, si të drejtohemi, zoti kryetar, kryetari, Erioni, Lali Eri, ti, që të ndjehemi më, që të ndjehemi më. Lali mirë. Lali është mirë. Qoftë janë gjëra jashtë punës, qoftë janë gjëra për punës. Si është marrëdhënia me radion? A dëgjon? A dëgjon Top Albanian? Hipën në makinë dhe ke stacionuar radio? Kur jam në fushat, edhe pse duket si koha më e ngarkuar, është koha kur në fakt jam më shumë në lëvizje dhe mund të dëgjoj radio. Ndërkohë që kur duken sikur gjërat janë qetë, në fakt thjesht bëj takime pafund edhe mbledhje dhe çuditëra dhe s'dëgjoj radio. Kështu që në momentet më të vështira jeni pranë meje këtë mundësi. Ky program titullohet Pardon My French, në sensin që mund të flasim shumë hapur, mund të bëjmë batuta, të jemi të lirshëm. Po ja thua, një njeriu që bën një batutë në vit dhe ja bën këngë të rjetën, ideja është. Guxoj të them këtu guxon. Këtu guxon, zdrom. Ta bëj këngë jashtë kontekstit, sikur ti ke ofenduar gjithë. Të komplimentoj, është shpreha ime e preferuar prej vitesh. Jo, ta kam fjalën unë i shkretë një herë. Flas lirshëm edhe ma bëjnë rezumë. Fol lirshëm se këtu do flasësh frëngjisht, nuk është të do. Okay, se bo, Kënga e parë që ne të përshëndesim është Globi Rotullohet. Jo më kotë, se kemi zbardhur gjatë gjithë këtyre ditve dhe intervistat e tua dhe në vite, në stacione ndryshme, në programe ndryshme, në gazetarë ndryshme, dhe kam dëgjuar që Globi Rotullohet është një këngë që shënjon fëmirin të ndë. Më thonë, kur unë me reshe me shëqime pjepre në stilen, shumë urime për Rogozhinën, 1752 vota para. Mirë, shkoj mirë, por nuk është çështje votash, kam thjesht kam përshtypjen që këto janë gjitha mundësi unë vet. Pasurinë e vërtet nuk e kam ke këto votat, por ke fakti që ti njeh njerëz të pa përsëritshëm, ke këtë eksperiencë të jashtëzakonshme. Duket sikur është një vend i vogël, Rogozhina, ti thonë njëra, pse po merren gjithë Tirana ose gjithë Shqipëria po merret me një vend vogël. Po ti aty kupton që janë disa mikrokozmose, pra mentalitete të kombit ton. Gjithë pjesa e breakdate-it, që nëse është breakdate-i, është mesdhetar, është gjithë pjesa spilles, nuk dallon fare nga golemi ose nuk dallon nga shëngjinj, nga belipoja, ajo marrëdhënie speciale me detin. Pastaj fillon kjo pjesa bujqësore, që është gjithë zona e kryevidit, e lekajt, e gosës. Dhe ti kupton që ata njerëz që ti mendon, ama se këta janë njerëz që merren bujqësi, jo, ata njerëz shohin bursën e shalqinit, e bursën e pjeprit, sepse ndikohen jo vetëm nga moti, shiu e breshri. Po tamam nga Globi Rotullohet. Nga Globi Rotullohet. Nga fakti do ti praktikisht shikon njerëz që jetojnë në fshat. Kanë pamje shumë modeste, janë shumë herë më të ftilluar se shumë nga zdromësat që janë në Tiranë dhe që s'kan lidhje pa ata. Imagjino kur ti shef në kryevid bursën e shaqinit për të futa perimeve, ti vërtet po kupton trendet. Dhe pastaj është pjesa e qytetit, e cila është pjesë që ka trashëguar industrinë e realizmit socialist, fabrika e sapunit, ne gjithemi larë me sapun. Sapun Rogozhina. Pra, përgjegjës për higjienën e shqiptarëve në ato 40 vjet. Ka qenë Rogozhina, është Rogozhina. Dhe një pjesë e madhe ka nostalgji nga të industrializimit atyre viteve. Dhe pastaj është pjesa kodrinore që shkufim në Peqinin, që janë kryesisht njerëz që kanë ardhur nga Gramsci, nga Librashti. Pra ti kupton se si historia e Shqipërisë mund të tregohet në këto katër fasha të këtyre realiteteve që kanë formuar edhe identitetin tonë. Kështu që është shumë rime. Teksa unë isha ti, ishi duke u marrë me intervistë. Edhe kthehemi shumë pas në kohë tek çerdhja 54 të kopshtit 18 tek shkolla Kosova te gjimnazi Sami Frashëri, po si është ti rikthehur sot edhe në rolin e përmirësuesit të tyre? Pra shkolla Kosova është e re, Sami Frashëri është hedhur në tokë për të bërë i ri. Çerdha, nuk e di, edhe çerdha ka përshtypjen si pjesë e planit të çerdhave dhe të kopshteve. Kjo është vetmja, domethënë nëse njeriu do donte të kishte dy jetë, gjithë do donim të jetonin përgjithmonë ose të përsërisnim jetën. Po kjo hyn ndoshta nga të vetmet punë që ti ke në një farë mënyrë një rikthim të jetës tënde. Se do shkosh prapë te gjithë ato stacione që ke. Janë shumë lidhura me fëmirin tënde. Më kam përshtypjen me fëmirin e secilit, shikoj. Kur njerëzit thon shteti, dhe ti e pyet dikë, po çfarë nuk kupton ti me shtetin? Se ti nuk është se shkon në parlament, pra në parlament shkon 140 veta nga 3 milion.
ti nuk është se ke gjyqje për ditë. Pra në gjyqje, ti mos e thën Zoti, po nuk është se smuresh për ditë, ti ke një fatkesi ose një smundje. Mm. Po shteti kur vjen puna ke ujë, çerdhja, kopshti, shkolla. Pra ti përballesh me shtetin që sa lindse do të marrësh certifikatën e lindjes, edhe shportën e bebës. Pastaj do regjistrohesh me një çerdhje, pastaj në kopsht, pastaj në shkollë, pastaj në gjimnaz. Pastaj do vishte qytet studenti, pastaj do vishte celebrosh në bashki. Po. Ndjes që e them se është emisioni i gëzuar, po dhe certifikatën e ikis nga kjo vete merr tek bashkia. Kështu që është i vetmi institucion, e vetmja punë që ti jo vetëm që ke kontakt me njerëzit në të gjitha stacionet e jetës, nga lindja deri në largim nga kjo jetë. Po është në një mënyrë ti rikthesh jetën tënde. Rikthesh pra ndaj pyetja. Dhe ata bashkistallën sigurisht që e kanë këtë mundësi që të bëjnë shaka me lajin. Edhe thonë pa ak, pucari se kur i pyesin qytetarët, ju lutem drejtoria punëve publike, pse ka ngelur kjo çerek të kopshë? Po ta ka qenë kryetaria ta, siç i thonë asaj shpresë, pucari ta vetë do rregullojnë fund. Si urdhrota në fund se më mandatin e tretë do presim me përshtatje. Kështu që ka qenë shoku i parë kam qenë çertja 54, që një shok i vërtet sepse kur vajta çertja ishte mbuluar e gjitha me myk, myk. Oh. Ajo ishte amortizuar. Ajo gjëja veshullore, jeshile, urave të zeza që shkojnë nëpër mura. Dhe ishte dhe çerdhen e mbaj mend se kam treguar disa herë tjera sepse më ka rënë një kur kemi qenë në gjumë, pa pastronin këtë tenverë siç jo më ka rënë dhe ajo e pastronte mbi kokën time plurat nga fotografia e Enverit në çerdhe. Edhe i bie ajo, edhe unë jam po të shohësh, jam gjithë të qartë. Mama ime mendoi që iku ky i pari. Edhe kur më çoi në spital, vetëm gurgullonte se si duket janë gjithë venët, gjithë kapilarët, funda ka shumë gjak. Është pjesë shumë e ndjeshme. Dhe vetëm isha mbuluar me gjak, edhe i më realisht mendoi që më humbi. Pastaj më qepën këto. E kam lidh gjithmonë dhe mama ime ka lidhur me atë traumë. Mm-hmm. Me çunin 1 vjeç, 1 vjeç që s'kam qenë atëherë, edhe përfundim spital. Ke shumë shok nga fëmijëria? Përveç këtij kujtimi, domethënë, miq, shokët. Por kthimi aty dhe ti thua, "Wow, okay." Pra robi që kanë dorë të rregulloj këtë realitet, tash jam unë. Pra sa kohësh do të mos i ka qenë dhe inspektimi i parë që kam bërë. Doja kisha kurioz, ne u betuam në korrik 2015, më duket edhe ne duhet fillonim gushtator të bënim gati hapit e shkollave çerdhe. Kështu e filluam një operacion të madh atë bashkë ishte trok, bosh. Kështu e filluam një operacion të madh, adoptoi një kopsh, adoptoi një çerdhe dhe gjej njerëz, kompani, celulare, banka, ma merti këtë, ma merti atë. Pa kështu si çobançë kur i thon. Po ndonjëherë ai zelli i futi pak edhe kompanit nga ardhë, secili adoptoi nga çertë nga i kopsht dhe u bëm gati për atë sezon dhe pastaj patëm mundësi të hym me themel. Po shoku nuk ishte vetëm çertja, po fakti që në mes të borit çertës ndërtu një përkaçë pa leje, ishte legalizuar dhe them patjetër. Kam mirë kuptim për njerëzit që kanë ardhur nga situata shumë të vështira. Pra unë nuk hyke ata që thon në burg për çdo padrit, për çdo shkelje, sepse them, nëse dikush ka jetuar ke shpella dragobis dhe prej atij sistemi të Enverit dikush do të rinte oficer në Shishtavec apo të prodhonte kalash në Poliçan apo të rinte ke pompat e naftës në Kuçov, vende komplet amortizuar dhe pa rendiment dhe pa rroga, normale që ti vjen në Tiranë dhe në një bashki Tiranës që ishte përgatitur mos në vitet 90, që ishte rreth 200,000 popullsia, sot jemi 5 fish më shumë ndoshta. Po, kur ty të vinë shumë njerëz, qartë se mban. Pra un kam qenë në mbështetës dhe e kam votuar ligjin e legalizimit, po me mas çdo gjë. Kur ti futesh brenda në çert, ose un sot jemi duke punuar në një shkollë vaçar Betri Llagami, ku ti ke bërë lokalin ke dera e shkollës në oborr. Ti thua çdo gjë ka një mas, pra edhe halli ka një mas, jo ke çerta, jo ke kopshi, jo ke shkollë. Për shkak të sens ajo ka qenë çudi dhe pastaj në kopsh ka pas eksperienca të jashtëzakonshme. Dhe Një dëgjuam. Një me undën. Të tu, jo kishte çerta. Ashtu ishte çerta, fal. Të kopshit e ndjeve aty s'kishim lek, edhe kisha shumë shok, kisha ambasadorin turk. Edhe siç jemi në Tiranë çu shtomël, çu më thia më me lezet. Shkosun kam shumë nostalgji për këtë. Ah, çu kujtimi është ka pasta e kopshit. Po thaj po pse s'rregullo, po s'kemi lek prej tash. Edhe ai u tregui gatshëm dhe tika atë dhe kujtimi më i madh nga kopshi ka qenë 85-a. Kur kam lindur unë. Ashtu, ha. Po kishte nevojë ta thojë që kemi kaq shpaku. Duket vetë shumë shtatë njësh. Do të pas ta kujtova që kam celebruar, ta mbash më. Të kërkoj llogarinë. Okej, okej, okej. Me përgatitje. Jonida. Dhe në kopsht, gjëja që mbaj mend, që mbaj mend shumë mirë se kisha edhe dy prindet ushtarak. Edhe ku shikoj njerëz që kanë kështu fascinim me armë, me kështu gjëra, nuk ka dalej fascinimi që 5 vjeç se nga që kishin dy prindet pistoleta në shtëpi. Ata flinin gjumë, shkoja, dohet zbërtheja gjërat. Kam një kurioz si natyrë. Kam një 2-3 lapra dhe më ka ikur
dëshira për të qenë kurioz. Anëve që atëherë, edhe kur shoh të rritur që se kanë nxjerrë nga sistemi dhe shoh që bëjnë gjujtë gjëra, them, është vetëm çështje kohë. Sa ju kalon në 5 vjeç, sa ju kalon në 50 vjeç ai fascinim. Po, prej prindërve që kur vdiqen veri në 11 prill, ishin në gjendje gatishmërie sepse gjithë atëherë quhej gjithë populli ushtar, po ata që ishin realisht ushtarë. Po. Ishin gjeni gatishmërie. Dhe ato dy konflikte mbaj mend me prindit, kur këpusja Kopaca, Komça, nga uniforma, nga faltot për të luajtur, sepse të hënën, kanë qenë ato të hënë, bëja ajo që quaj shikim rreshtor. Pra të gjithë ushtarakët, do të ishin, dhe imagjino babain tim të ndjerë që i mungonte një pull dhe që pam gjë. Ja kishte marrë ti djalin, çfarë? Ishte gjithë traktia e Kopacës. Po mbaj mend kur vdiqen veri atëre, të dy prindit nga dëshmëri dhe nuk u erdhi merrte njërin kopsht. Kam ditë 3 ditë në kopsht. Pra fjeta dhe natë. Çfarë? Po, dhe ku shoh, ku shoh çunin tim sot 5 vjeç. Si ai filmi Kevin i vetëm në shtëpi, po, vetëm në kopsht. Sigurisht kopsht. Dhe rrinte shkreta një edukator që të rrinte vetëm me mua se me këtë do mlinin në atë. Pastaj më çun të sa komshinja, 3 ditë sa u shpall ditzi, një 5 ditë nuk usë mbaj mend. Po, ke parasysh, është një nga ato gjëra që ti e mban mend, kështu histeria me cilën qanin edukatorët. Që kur u ktheva te kopshi 18 me ambasadorin turk, përveç se mirënjohës që më ndihmoi ta organizonim, pata kështu një film. Ke parasysh me fast forward, po filmin gjithë ai reel si çfarë. Black and white. Black and white. Kujtim interesant, s'po themi bukur, po shumë kujtim unik që më ka shoqëruar gjithë jetën. Kur kuptove që u rrite? Kur kuptove që u rrite? Kuptova që u rrita në fakt më rikthye kjo histori, teksa po ja tregohet se gazetarëve të New York Times që po shkruanin për piramidën. Edhe thash, më duket sikur më bëri historia ciklin e plot, pra nga 5 vjeç me këtë kujtim. Tani si kryetari i bashkisë që mbaron piramidën që ishte destinuar për të qenë mazoleumi i Enverit, pra për të kujtuar atë datë të 85-s dhe përjetësinë e faraonit në piramid, sot krejt papritur jam në krye jo vetëm të ndryshimit të kopshit dhe këtyre çuditërave të vogla, po edhe ndoshta të metaforës më të madhe që faraoni kishte planifikuar si një piramid të një shtëpie të përjetshme pas vdekjes. E sot ajo shtëpi në fakt shtëpia më të vegjëlve. Është në fakt atyre të kopshit që do shkojnë të kodojnë edhe të mësojnë. Kështu që aty mendova sikur e mbylla atë ciklin e kësaj historie dhe atë përjetimi me atë sistem. Majsa kam pasur përjetim në atë sistem. Kishën moshë 11 vjeç. Në të kalojmë pak te pjesa e gjimnazit, se unë e pëlqej shumë këtë pjesën, sidomos kur në kohën se jemi Elona është pak më e vogël, po na afrojmë pak më tepër bashkë. Goca dhe Petronini. Si është kjo punë? Në Shqipëri informacion nuk jap, nuk jep njerëj. Po sekrete nuk mban. Mban barku gjatë. Un mbaj mend që Goca dhe Petroninit mbaheshin kështu si më të lezetshmet, po edhe të Samiut po ashtu kanë qenë shumë të mira. Kemi kaluar tek pjesa e gjimnazit edhe në fakt Samiu i ka pas gocat e bukura, po ti në fakt more një nga Petronini. Tani ne duam të dim dashurinë e gjimnazit. A e mban mend? Para se të shkoje tek Petronini dhe tek celebrimi. Ka patur kështu histori gjimnazi dhe një Samiu. Histori të vogla patjetër që ka pas, po. S'mund të them do që ka pas një histori tjetër. Edhe e përsyesh në atë kohë njerëzit janë çik më të papërgjeshëm. Dhe plus që gjimnazi krejt papritur u ngarku shumë politikisht. Samiu, Kolnano shkonte aty, Zeni shkonte aty, Fatosnano ishte në Burg, Saliu ishte në kryet vendet me piramidat, pra shkolla u ishte loaded, pra u ngarku shumë politikisht. Dhe në një farë mënyrë prej këtyre dy pinjollëve të familjeve politike të asaj kohe. Se s'mund të them të kësaj kohe. Po të asaj kohe shkolla u polarizu totalisht. Dhe më shumë se këto dashurishkat e gjimnazit, shkolla ishte vërtet një hambar i ngarkuar politikisht në mënyrë të paimagjinueshme. Mbaj mend për shkakun e zyshat të ndarë. Mbaj mend që nëse ne linim një orë mësimi për të shkuar në protesta në gjëra, për ca zysha thoshin bravo qoftë, ca mungesë për shtimin në shkolla. Nga këta nxënësit që e lie mësimin me gjithë klasën apo ata që rrinin në klasë? Nuk duket ashtu. Nuk duket nga ata që rrinin spionon zyshës. Ikon ata, ikon. Mos themi që organizonin. Largimin nga klasa. Organizatori i gjës. Kam bërë unë ato prapësitë mira në gjimnaz me lënë mësimin e gjëra, po thash gjimnazi shumë i ngarkuar politikisht.
Pastaj kam ca kujtime që i ruaj edhe sot. Në atë kohë isha presidenti i gjimnazit i Samiut. Një sekond tani. Se unë, Jonida dhe Ajola kemi qenë senatore. Kur unë kam qenë senatore në vit parë në gjimnaz, Ajola Zozan Petronin në vit dytë, ka qenë kryetaria e grupit të aktiviteteve. Pra, ne të treja kemi qenë kështu senatore, presidente. Organizimi i festave, domethënë industria e qetit. Po, me festa, po. Po, ne nuk u bë politikane. Ti çka ke qenë? Çfarë u bëre në Sami? Shikoj. Ka një studim i cili thotë no bullshitting, por them në të vërtetë, pardon my French. Por ka një studim që thotë që nuk janë ata me të gjitha dhjeta që bëjnë lidere që bëjnë njëra. Janë ata që janë të mirë, shumë të mirë, po jo perfekt, pra që kanë një cendrë. Kjo ishte unë. Kjo është arsye pse ti je në Radio Kombëtare dhe unë kryetari bashkisë. Domethënë, notat e tua kanë qenë prej zdromsi apo prej çunit të mirë? Jo, unë isha me 10. Merë në i nëndë sa për hudhë. Por lije dhe orë të mësimit. Sidomos në ato vite ku lënia e mësimit ishte politike. Po pas ta kam qenë dhe ke grupi basketbolit. Dhe ende sot luaj basketbol me ish profesorin tim. Erdalin. Edhe Erdali ka ngel Erdal Borova. Pinjolli familjes Borova. Borova. Gjithë ajo kohë mrekullueshme dhe ne ishim dhe kampion dhe rivaliteti mes shkollave nuk ishte vetëm çunat e Samiut dhe gocat e Petroninit, por ishte basketbolli, klubi i debatit. Ritakova pas kaq vitesh Linda Flokun tek po edhe ti më fokus super super aktivitet që kishte bërë, kishte qarë vera atë, si çdo gjë që prek vera. Dhe u kujtuam prapë për gjimnazin, se unë Linda dhe Jonida Beqo që shërbeu për çako këtë teatrin e Tiranës, ne ishim klubi i debatit. Edhe u shpallëm kampion atë vitin e fundit gjimnazit 98-ën. E ruan misin ende apo jo? Po. Dhe kanë filluar tani çdo fundjavë shkoj kthem te Samiu për të los basketbol, tani është bërë shkollë shumë e bukur. Lozet për qef. Kështu tani ka filluar Petronini më mirë, bëri shkollën vetë, ka bërë akoma Petronini. Tani me Petronini thuaj çfarë duash ti për Samiun, po Petronini lart, shumë lart. Mbaj mend ditën kur vdiq Kurt Cobain. Edhe ne kishim shumë kulera, shumë rokera te Samiu dhe u përjetua vdekja Kurt Cobain. Ka qenë ajo kohë që kërceni. Cila ka qenë kënga e preferuar? The Man Who Sold the World. E vendosim tani, marrim pak pushim edhe kthehemi me Lalerin. Jeni sërish bashkë në këtë pjesë të dytë që unë e kam shumë preferuar, por kam përshtypjen edhe në fund të intervistës Lalerit do thotë është një nga intervistat më të bukura që kam bërë. Unë jam shumë bindur për këtë, sepse nga të gjitha intervistat që ti ke dhënë, kanë dhënë të bësh të ndërtosh kur atërmeti, se kam qenë vetë aty, domethënë. Tek Shiko Kush Luan të kanë pyetur për marrëdhënien tënde me Ajolën, me familjen, gjithçka tjetër, për punën bashki. Kjo lloj interviste kam përshtypjen që do të të pëlqej sepse ka shumë Tiranë brenda. Edhe do kishte shumë, po për çështje kohe ne kemi në menazh dashur që jo të gjitha këngët i transmetojmë. Po ja, le ta nisim me të parën. Tema është sa Tiranë s'është Lalieri dhe ne duam të përshëndesim me një këngë të Fitnet e Rexhës, Fustanin me pika. Fustanin me pika, sa të paska hije. Edhe pak dankolër, edhe pak. Fustanin me pika, sa jetë të paska. Sa jetë paska, sa paska hije. E paska dy herë, për sigurisht. Kanë qenë të ngeshë, më si në sinë me ngutë. Grije pakëm, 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 shpirto, sa të shohë se plasa. Tani nga Elbasani e këndojnë grije pak fustanit. Oj, nepi, oj, nepi. A të pëlqin këngë të Tiranës? Se në Elbasani thonë grije fustanit, shohë se plasa. Kapele nepi. Kanë ca emra, nepi. Ka disa variante. Ka disa variante. Në Tranovës. A të pëlqin? Po tani, pardon my French. Kapele në Lona. Pëlqin këngë të Tiranës, besoj që po. Dhe a janë pasionant romantik Tiranësit apo ja kanë lënë Korçës dhe Shkodrës këtë veti, këtë cilësi për t'i kënuar më shumë byrekut? Jo, mos e shkruaj. E para punës dashuria kalon nga stomaku. Okej. Quhet byreku me gjizi Selvis. Ma pëlqen kjo,
që ngrije. Se tu i këndu byretik, byreku di ka, i ka këndu durve të arte që i kam bo. Okay. Nëse njëherë është nona, nëse njëherë është gruja. I kemi dhe atë lali, dakord. Shqipëria mesme. Dëgjoj pak tekstin. Për dashnije për Sevda, kur i thon. Do më thënë, i kemi Tiranësit edhe për këto. I kemi romantik. Dëgjoj pak tekstin e kësaj të lutëm. Dëshë të kështë vajtë gjithë korqë, faktisht kanë arë gjithë në Tiranë. Hati këtë mija, o stamora, shite kosi ka vunia, o stamora. Sa hati ke zëmija, o sta mora. Sa hati ke zëmija, në këtë që selvija. Po, ta më mërë. Sa gjithë toponimia Tiranës. Tani, a ty, te sa hati, te zëmija, pse lalieri një kulla të? Spire nuk është një kull, nuk e di pse njerëzit e ngatrojnë se një gradacel, një skyscraper, një pallat, si quhet? Sepse kam përshtypjen që shumë njerëz e thot një marr një gjë dhe gjithë e besojnë dhe vazhdojnë i referohen. Jo, ajo është 7 katë e bashkia. Mm-hmm. Është një formë pentagoni. Sot janë dy hotele ose Kempinski ose Sofitel që do të shkruaj kontratën finale. Kulla është pastaj ngjitur me plagën, që është një tokë private. Toka që është pranë bashkisë. Dy kate janë të bashkisë, pra gjithë zyra urbanistikës do punojë aty. Mm-hmm. Ndërkohë që më përpara ishte një ferrishte dhe e fillon një grupim politik thot kulla kulla, ndërkohë është 7 kate. Dhe këtu pyetja është, kjo është tani përgjigje serioze. Kush e cakton nëse Sahati duhet të ketë një hotel të bukur, të ri, Kempinski ose Sofitel, apo duhet të ketë një pallat barez si quhet Torre Drini të vitit 94? Kjo pastaj është çështje shijesh. Por kur dëgjoj njerëz që politizojnë modernizimin e Tiranës, këto janë këngë folklori dhe ne do vazhdojmë të jetojmë me këtë folklor. Po dhe ke Silvia nuk kishte dyqan, ishin pika bastësh. Domethënë, u desh kjo bashkëti i pastronte, dilte vojë kushi, se të rroft që hipe mbi tank edhe dhe jetën për liri dhe ndërkohë i kishte hip kazinoja vojë si vojë tankut. Kjo që edhe kjo nuk shkon. Ndaj të them, ne duhet ndajmë çfarë është folklorike. Ky është një qytet që ka shumë vlera, por nuk ka Koloseun. Ky është një qytet që ka shumë vlera, por nuk ka Panteonin, nuk ka Akropolin. Ky është një qytet që ka shumë vlera, por nuk ka Notre Dame. Dhe ne duhet pranojmë që ky është një qytet që historia e prodhoi si aksident. Pra, erdhën anijet fashiste në Durrës, 1920, dhe nga Kongresi i Lushnjës erdhi gjithë qeveria dhe Hoxha, imami i Tiranës, që ishte kryetari i bashkisë, i strohon këtu për 5 ditë. Nga 5 ditë, si çdo që në Shqipëri dhe në Ballkan, bën 5 javë, nga 5 javë bën 5 muaj, bën 5 vite, pastaj mbreti Zog thot, a e mbajmë këtu kryeqytetin dhe bëhet kryeqytet permanent. Kështu që çfarë mendojnë që duhet ruajtur? Atë që thot ligji. Çfarë ka nxjerrë Instituti i Monumenteve të Kulturës? A është në Institutin e Monumenteve të Kulturës Sarajet që këta që protestonin vajtën ta digjnin për pallat? Është Monumenti i Kulturës. Aty bashkia bagoi 2.7 milionë euro në 18 familje, se kjo është në Monumenti i Kulturës. Është Monumenti i Kulturës Vila Libovite, ishin Instituti i Gjeografisë të Kalaja e Tiranës, 3 milionë euro qeveria, se njërin e bëri bashkia, njërin e bëri qeveria, për ta kthyer në Muzeun Besat Hebreve. Ai ishte kompensata teatrit ose ishte nga asnjë qeveri. Kështu që un them që ne duhet të pranojmë që në këtë shoqëri, sëmos në këtë qytet që po rrit me ritme të jashtëzakonshme, ne duhet të kemi, mund të kemi opinione të ndryshme, thjesht mund të kemi fakte të ndryshme. Tek me që folëm për jetën, folëm edhe për vdekjen, para se të ishim live. Një gjë që më dhimbset më shumë kolegu i bashkisë Walter Gjoni, dhe kur dëgjoj gjithta që flasin për kullat ke Sahati, kulla ke Sahati ishin një ferrishte e ish agjencisë. Bashkia kishte vënë një kontenier. Kush e mban mend kur Edi ka ardhur në fillim bashki, taksat e bashkisë pagoshin ke ca kioska hekuri te kontenieri ku futen një dorë padukshme, merrte lekët, merrte certifikat, merrte i vull. Walter i shkret, Walter Gjoni, aktor filmash, protokolli i të gjithë kryetarëve të bashkive të Tiranës. Një nga gjëja që më dhim skundroi jetë për të është çaj jetë të vështirë, protokolli i kryeqytetit shqiptarëve rrinte në një kontenier aty. Pra, s'kemi prishur monument kulturë. Unë sot besoj që në një Tiranë ku mjafton dalësh nga zyra juaj ose zyra ime, shikon turist pafund. Vërtet. Do flasim për ato për ta gjetur me ju interkontinentale. Po tek e fundit ajo zonë nuk do të shiste akoma byrek edhe kos edhe kabuni dhe. Në fakt e vërtetë është byreku me kos. Tek ka një vend aty për byrek. Duhet të kacelt aty. E ka akoma vendin aty. Kështu që kush do që të mbëlsohet, të freskohet nga gjithë kjo ngarkesë politike, byrekun e ka akoma aty, sepse pjesa e kacelve që është, le të themi, një pjesë e një shtëpie të vjetër, është akoma një pjesë shërbimesh edhe po. Le të themi që ka pas më shumë punë edhe byreku dhe llalli atë. Ky byrek na ka rrit. Po kjo e oma që ishte më e mirë se e bia, domethënë apo nuk është marr vesh akoma. Kush ishte? Po oma se e bia. Se bia, është enigma madhe këtij qyteti më është. Ti kupton që në këtë vend, edhe pse kemi qenë të varfër,
njerëzit kanë qenë lirik, kanë qenë romantik. Humor brenda. Ka pas humor. Pozitivitet, optimizëm. Në këtë sens unë besoj që forca jonë e karakterit ka qenë përbërësi kryesor që e ka bërë këtë qytet mbijetoj. Pra ky qytet, siç thash, është produkti një aksidenti. Po nëse nuk do të kishte frytzuar këtë aksident, këtë incident, të ardhis që virtusi mundsi, do kishte lloc si shumë qytete të tjera që kanë lloc. Jeta vjen. Qartë. Shikoj çfarë vjen tani. Është qytet që çdo vaki e ka kthyrë në hend. Pra çdo fatkeqësi e ka kthyrë në mundsi. Kemi një tjetër këngë që është Lulet Bukra ka Tirana, Danko na ndihmon që ta dëgjoj. Sot Lalieri, oh, sa bukra. A kupton ti sa të bukura janë këngët e Tiranës? Janë shumë bukura. Po sa bëm një super koncert aty në Toskës, besoj që kemi Fajtim Struga ka diçka, kështu që Bashkia ka mbështetur çdo që është dash të prodhoj ose riprodhoj ose bëj bashkë. Bukra ka Tirana, ndaj më shrugët e plotë me erë. Ne disa herë mbajmë mend par vjet bëm një konkurs, nga që ishte edhe koha e pandemisë e njerëzit ishin shumë nëpër shtëpia. Dhe qytim Lulet Bukra ka Tirana si një mënyrë për të thënë njerëzve shko, jemi me karantinë, po sikur ta kthejmë në një gar. Edhe sikur ta argëtohemi. Jo, po sikur ta kthejmë në një gar për gjithë balkonet, më duket edhe dhëmbët të shtëpisë. Po, për tre balkonet më të bukura të Tiranës, ishte një mënyrë që sidomos për zonat që të hiqin pak më. Tani pyetja është pas kësaj kënge. Kjo është zmerja tironse. Zmerja Kalala. Zmerja Kut Kalala. Sipas teje, për cilën lagje të Tiranës duhet të komplimentoj më shumë? Oh, për cilën lagje të Tiranës, them që këto të rejat kanë dalë shumë bukur. Kur mendoj që... Po, për të rejat, ndoshta edhe për projektin e PEMVE, edhe bashkë kemi patur një... Jo, po, mendoj që... Ndoshta edhe për lagjet që po punohet ende. Këto lagje të rejat të Besmajt, është tamam ajo që po thoshim. Ky qytet, kur një fatkeqësi e kthen në një mundësi, bën gjëra të mrekullueshme. Edhe ajo lagje ka dalë vërtet mirë. Sigur që kemi akoma pak punë. Po unë besoj që Tirana 100 vite të ardhme do jetë si pas atij modeli. Pra një zhvillim urban, më shumë hapësirë pedonalve, më shumë. Cila është lagja e preferuar juaj në Tiranë? Lagja ime e vjetër absolutisht. Lagja e vjetër. Patjetër. Një nga gjërat e bukura që bëm tek lagjet e njësia numër 2 ishte kjo bulevardi Taulanti, ku ka qenë tregu elektrik. Po, te tregu. Te ansambli. Aty për 30 vjetësh kanë qenë ato kontenierët që shisnin pajisje elektrike. Në fillim fare si për çdo gjë. Tani janë sistemuar kanë tregu. Po ata shesin si njerëz tani në një qendër tregtare aty pranë që secili ka vendin e vet, air conditioner. Laleri të përshëndes pak me këtë valle. E di pse përshëndes këtë. Se kam kërcy me babin dhe ta ratë bashkërinë. Po. Ajo ka qenë super dasi. Që u nisi një celebrim i thjesht. U nisi një celebrim i thjesht, tash Laleri dorim pak, se ja pak vetë 20. Vetëm kur vjen ai inspektori që Ola nuk e di na mban terraca 200. Patyshim vetë kujtimi më i bukur i jetës sime se celebrimi, po ajo që do të pyes unë është është hapur kjo loja e dasmave në terracën e bashkisë dhe apo çe? Ne kemi celebruar mbi 1000 çift. Mbi 1000 çift. Po, takon ti njerëz burë o gërë me kalamaj me këto. Thonë, Lali në mamën që në këtë celebru. Je të shumë, s'keni qenë ka shumë e në fundë. Ishin vetëm dy. Ma e bukura që më dodi të shi pas zjedhës për tretë të fundit. Ishte një gocë, po ti di më njësë fokusurën më bra. Vjen kryetari bashkë gjithë të shkallët, nusja është aty, se nusja vjen në altar më vonë, dhëndër ndërkohë tash më kam britur. Un mbri, ngushëlloj dhëndrin. Kështu funksionon. Po ke vënë re për shkakun kur martotin gocë. Të gjithë thonë, "Ej, sa fustan i bukur, ua zemra kështu, ua lulet kush i kap, ua sa bure kishte bërë atë." Kurse kur martoti çon thonë, "Ej, morë vesh për filanin, a? Çama, sikur i ka rënë një smundje rrot." Pra e kanë komplet. Po më se po martohet, po le edhe një 30. Narrativa komplet ndryshe për çuar. Ai po është një hotspot ai vend, është vërtet shumë i bukur edhe mua më ka prirë mbar. Po prit të tregoj këtë sa mbar kishte prirë njonës që takoheshin. E nëse gjithmonë aty, po nëse se funksionon përveç prenotimeve që stafi zgjedh nga 10 celebrimet e ditës dhe çon në bukurë. A është me zgjedhje, se jemi kurioz të di pra. Po kemi një mini lotari. Jo të gjithë mund të, është me lotari. Tani, nëse koha premton, edhe impromptu thotë është një çift, po shkojmë te racë. Por në pjesën më të madhe bëhet një lotari, le të themi nga 10-12 dasma që bën Tiranë, një celebrim e bën kryetari, është shumë qejf që të shohësh edhe qytetin që rritet dhe vin familje të reja, njeh njerëz. E ke edhe një çik kështu antistres nga këto muhabetet e politikës. E nejse, gjithëm unë në katret në të ratë, e shohën këtë nusën kjo të qeshë. Më shifte mu dhe qeshte. E i thashë, një timi se thashë, në një gjë nga gjimnazë, në një atajsh të... Nga këto që folëm pak të parë, do me thënë. E thashë, mështë një një më ropë që njofë, shifë unë, shifë ajo të qeshë. E dhe më në një finë, a më thasë, ma men, aty u fika, ku në thashë.
Tash po, tash un ku. Ta jam martu një tre herë këtu, kjo është e tretë. I dashur me të njëjtin, jo, dha ky është i ri. Ajo çdo mandat. E vetë se kishin dëgjuar. E dash, çuja goti dash. Në tre mandate dash ku ti. Jo, jo, tham këtë celebrimin e 2-3. Po kjo e di, më thaj pse e di ato që ndi po të dy. Ajo martoi një herë për mandat. E kishte fiksim ta celebroje ti. Do të zemra ndonjë herë jam. Kështu që i thash. Që ndaj linjën do jetë fundi. Mos e treti vërtet tash. Derdha herën e parë në gjithë në dy. Se na shiko, a quhet kjo dasma se shumë fjalë dolën edhe pas dasmës së Luizit dhe Kjarit, nuk është e vlefshme, është e pavlefshme. Ta sjarrojm shkurt. Ty të quhet mëntër? Atëre. Ti pyeti ti. Se Luizi akoma më kujton sa e shumë çon mesazh. Ç'më ke bë? Kështu që në këtë sens sigurisht është një dokument i rëndësishëm që ndodhet në institucionin më të rëndësishëm të Tiranës, që vet kryetari i bashkisë është aty për të celebruar. I zotit e zonja punës jam shumë të qartë, kështu që. Shkojmë tek tjetra? Bom. Shkojmë tek tjetra. Më pëlqen shumë kjo këngë. Sidomos dhe ky etje. Ne kuskom shku, oqeani kom kalu, dhe në Amerik, po këtë vend se kom harru. Tirone jom, rronjët këtu i kom, fund më të smeshku. A ka shumë të rinj, Lalej, që janë rikthyer në Tiranë, në atë dhe, edhe pse mund të kenë studuar jashtë, dhe çfarë ofron Tirana për këta, duke u nisur edhe nga kënga e Artiolës, që në çdo cep të botës që të shkojmë, na merr malli për vendlindjen, për Adeon, për Tiranën. Kjo është një temë që duhet parë pa syze dhe pa ngjyrime politike. A jemi në një vend i vogël dhe jo më i pasur i botë? Patjetër. Jemi dhe vendi më i izoluar? Patjetër. Jemi rrethuar dhe nga një botë që ka shumë pasuri, shumë universitete të mira? Patjetër. Unë besoj që nuk do isha ky kryetar bashkiaqe që jam. Nuk e di, i miri i keq, po votuesit thonë që ky votohet, nëse s'do kisha padur unë botë në sy. Nëse do kisha qenë student në Amerikë, student në Angli. Kështu që unë nuk hyj këta njerëz që thon kush e do Shqipërinë, duhet të rri këtu. Po ju marr një shembull konkret. Ajo goca Mira Murati që sot drejton ChatGPT-n. Mhm. Megjithëse ishte me gjitha 10-at në Vlorë, edhe nëse do ishte te këto programe tona të Break Gainit, le të themi do bëjë nën kryetare bashkisë së Vlorës. Nëse do merrem me politikë, sepse po të merrem politikë, mund të bëj dhe kryetar. Pyetja është, talenti i saj e ndihmon më shumë botën me një vend administrat apo duke bërë atë që ka, është duke bërë. Kështu që kjo historia kur ne bëhemi shumë ortodoks, shumë rigjid në këtë në këtë bisedë, kush e do vendin, kush është patriot, pse ikin njerëzit. Un kur takoj të rinë them se presin thonë me kjo, kjo përfaqëson qeverinë, kjo duhet të na bëj thirrje të rinë këtu. Unë them shifni botën me sy. Nëse dikush e ndjen dhe kthehet, sot kemi në Bashkinë e Tiranës nga 12 dhjetor, drejtorët e përgjithshëm, 10 kanë jetuar diku jashtë. Unë besoj që janë më të mirë se kanë pa botën me sy, të s'kan ngel, le të themi, ke muhabetet e provincës, vet katunit e ato cicmicet tona të vogla, sepse kanë kuptuar sa e madhe është botë. Dhe i shikojnë gjërat me këtë sens perëndimor dhe me këtë sens të bërë gjërave dhe të kapurit të progresit. Sot, nëse ne nuk do kishim pa botë me sy, i pari kryetari i bashkisë nuk do i mbronte dot gjithë zhvillimin e Tiranës, sot arrim aty ke qerpiçi, se ajo kënga Pardon My French i zogut vogël që ran bike, edhe tha, shiko se po rri këtu ke bike, tha se ngrohtë është. Plus që këtu s'mha njerëz se vjera bike. Pra njeriu kur ka kuriozitet të ku do të dali nga provinca, aty fillon shef botë me sy, maturohet, piqet. Me qira fjala, ke një shembull për Tiranën, ke një qytet që thua dua ta bëj kështu, dua të shkoj, orientohesh drejt kësaj. Tel Aviv. Është padyshim. Domthonë Tirana. Unë dashuroj. Tirana, një qytet i vjetër antik s'ka për të bë. Pra gjithë histeria e këtyre dashnorëve politik të trashëgimisë, që është komplet artificiale, duhet të limitohet në ato vende që janë realisht monument kulturë. Kjo është mos më prek të mos më prek ato, i them në një analizë, po mirë, pse nuk shkon jeton ti në shtëpi qerpiçi? Dhe ato penthouse-in tat i jep këtij tironcit që po i bi shtëpia. Dhe rri ti aty. Pra të predikosh diçka që se jeton vetë shumë me vullajt. Kurse ai thotë më vëlla, kjo ka qenë shtëpia e gjyshit te shkolla kuqe. Ktu po mbi mirë tërmeti i shiu e këto, po kjo është qerpiç, pra është balt me kasht. Hajde më vëlla rri ti që mbën analizën dhe po vijon ke shtëpia jote me beton. Kështu që në këtë sens unë besoj fort që duhet kuptojmë që qyteti po rritet në përmasa të jashtëzakonshme. I qyteti duan edhe më shumë hotele se çka tani, dhe bulevardi i ri do jetë patjetër zgjerimi i Tiranës në një aks. Unë e di që historia nuk shkruhet se nuk është kafe ekspres. Po kur shkruhet historia, unë besoj që këto vendime do shpërblehen. Kemi marrë vendime, pse them Tel Avivi?
është një nga vendet më, më falë që të ndërpres, një nga vendet më të bukura që kam parë në jetë. Po, po nuk është vend antik, pse se dhe ata kanë kuptuar. Ore, ne nuk kemi në këtë qytet as Akropolis, as amfiteatër, pra nuk kemi Butrin, as nuk kemi Berat e Gjirokastër, as Korçën ta çmendim. I kemi, po si kemi këtu? Po pra, i kemi, po si kemi këtu? Tani në këtë qytet, ti thua është më mirë ky nocioni të Lavivit, ku ti ke mjaftueshëm dramë, se ne jemi njerëz dramatik. Edhe ata kanë mjaftueshëm dramë për historisë atij vendi. Por dramën e kanë kthyer në kreativitet, pra ka prodhimtari shumë të lartë krijuese, startupe, inovacione, që fillojnë fillimisht me ushtrim, por pastaj shkojnë në mjeksi, pastaj shkojnë në turizëm. Edhe vajzat e djemt. Dhe në këtë sens bëjnë 3 vjet ushtri. Në fakt, burri i shoqes time, Linda Flokus, ai ishte hebre, ata janë izraelitë që jetojnë në LA. Edhe në fakt ishte i pari që më tha, edhe pse unë e them shpesh që vizioni im është Tiranë së Tel Aviv, po ai s'kishte dëgjuar këtë. Edhe tha, it felt just like Tel Aviv. Pra njerëzit, energjia, i vibe i mirë, hajt mirë, nice. Muzika e mirë, kosto ulët, njerëzit pak rebel, pak të... Është e vërtet që Ricky Martin do të jetojë në Tiranë? Se dëgjova fjalë theme nga zyra jote. Shufa. Shiko, shumë prej këtyre artistëve në mos vet, po të paktën le të themi kush mban ekonominë e tyre, janë duke menduar për të bler pronë në Tiranë, qyteti që i rritet vlera e pronës më shumë në të gjithë Europën jugendore. Pra në 8 vitet e fundit Tiranës i shtytë mesatarisht 3 herë vlera e pronës. Në një vend si Europa që sot ka inflacion, takuam një djalë italian, i kishte lënë gjyshit trashëgimin, i kishte bërë të gjithë milionat e gjyshit në Itali, i kishte bler 50 apartamente në Tiranë. I thash unë, po ti je i lojtur si? Ja ta them unë si tha. Po ti lija tha në bank në Itali me inflacionin kaq të lartë dhe me normat e interesit kaq të ulta, praktikisht paraja firon vetëm duke nejt. Kështu që ka ardhur, i ka investuar. Por duke vendosur në një vend ku ty të rritet vlera pronës 300% në 8 vjet, praktikisht llogaria ime bankare me normë lart interesi janë 50 apartamente që kam blerë në Tiranë. I kam lëshuar të gjitha në Airbnb. Kam përfituar thotë nga fakti që Tirana ka shumë turizëm, po pak hotele që mund të presin kaq shumë, dhe kam përfituar nga fakti që Bashkia e Tiranës sot ende nuk e takson Airbnb. Që sigurisht nuk është pa dash. Shumë mirë mos na takso. Sa është dush një mohabet. Nuk është jo, po s'është një gjë që kanë dot pa dashur se kemi pas mendje se unë të falas 100 darkë për të mbush arkën e bashkisë. Edhe çik, edhe çik. Por është një mënyrë se si ti inkurajon një komunitet që ta lehtëson ty punën dhe Tirana sot s'ka probleme me shtretit pavarësisht se ka një fluks të turistëve. Dhe tjetra me vizionin ton urban, me që më fole për qytete të tjera, unë e du shumë Barcelonën, unë e du shumë New Yorkun, du shumë Washingtonin, shumë Londër, shumë Parisin, shumë Romën, por nuk di një nga këto qytete që ta ke zgjidhë çështjen e njerëzve të rrugës siç e ka zgjidhur Tirana. Ti nuk flen njerin rrugën Tiranë. Siç flen 68000 njerëz. Se kisha menduar. Po duhet të menduar. Ti po të lexosh lajmet për qytetet në Angli dhe në Europë, housing crisis është një nga tokfjalshat më të përdorur. Housing crisis. Ti këtë në Tiranë nuk e ke. Tu ka diçka për gjithë. Banë sociale, bonus qeraje, qendrat emergjencës, qendra sociale, kredit but. Kështu që në këtë sens shumë respekt për gjithë kritikët. Ti ke sistemu dhe qytet që nuk flen njerëz. Ti ke sistemu dhe kafshët jo më qirsit, kështu që. Ajo në fakt shelteri ka dalë. Shelteri ka dalë shumë bukur. Edhe një nga gjërat që e kemi bërë është jo vetëm një zhbrinjë qendër e madhe adoptimi, por edhe një qendër ku shkojnë fëmijët dhe sëmos atyre që janë kopshtë në fillore. Që futet kjo dashuria për kafshët, për natyrën, ne të krijojmë një paqe me natyrën. Lalieri e radhës, numri 6. Do shura qika o ju shok të mi. Me pak fjal, Artiola thot, a ka të drejt Artiola apo fiton Ajola ke këtë teksti? E para është nona e dyta me jeti. Po janë dy dashurit të ndryshme. Dy ermat. Janë dy dashurit janë si rrezet kifta. Nuk përnëm se cila ka i vlerë edhe një ndjesit jashtë zakonshme. Kështu që Artiola është... Duhet ta shofi dhe jeri të tekë. Duhet që se bashkia më bështet në gjithë gjërat e bukura që ajo bën. Le themi duhet ta zhërnu me... Duhet ta zhërnu tek. Shkon në përdasma, kërcen, këndon, hud lek. Isha të dasma fundet që isha ke... Se të pash në video pra nda e thash merdik. Ke dasma e Denisit, i shoku ton, drejtori ton të medias, që u martu. Edhe ka fillu këto çifte të reja, fillimisht bën kalamojt, pas e martohen. Po, kështë të kam bërdon. I ku po ajon, që ne me radhë gjëra të shi qaku. Edhe shkojmë aty, dhe ishtim, me kë ishim ne aty më... Me grupin tuaj. Po, po ishte Juliana Pasha, ju më më menë, ishte Juliana Pasha. Thua, po. Edhe kishte postuar kur këndonim këtë Bella Ciao, po mirë më i thashun,
nga gjithë këngët që u shkelefitëm. Te Bella Ciao. Jo, po këtë komunizëm të thon ky edhe kur shkon dasëm këngë. Këngë komuniste italiane. Komuniste partizane. Në fakt ajo është këngë shumë e bukur dhe shumë pak njerëz e lidhin me historinë e saj. Me partizanët. Shpejt e shpejt e Karradës, shtata. Si Lilo Lado. Na e lë pak tekstin. La praga. Shumë shumë zhurmë. Kombinati. Kombinati është lëgjejme. Ali Demi. Uaj, pak a fëtë mirë. Kjo është lumica ku fillon muzika. Uram të armet, kam hëndrat e mija. Ta mbyllun se pyetja është pas këngës. Me thonë, Edi Rama ishte kryetar bashkije. Bëri këngë. Është kryeministër. U bë kryeministër. Tani, ti do bësh këngë dhe do bësh kryeministër pasaj? Po më thjesht do bëj këngë. Jam dy hapa më mbrapa. Publicitet kthehemi pas pak. Ja kur rikthehemi sërish për të vjuar edhe për disa minuta të tjera këtë intervistë që besoj po pres përgjigjen. Që besojmë që besoj do jetë pa pishmëndish. Okej. Okay. Do falni për frëngjisht. Do flasim për eventet artistike. Kanë qenë të shumta, sidomos këto vitet e fundit, por ky vit ka pasur emra shumë të mëdhenj të muzikës. A thon ata artistë ndërkombëtar menjëherë po për ta futur Tiranën në turin e tyre europian? Po absolutisht. Jemi sot në një situatë kur disa raste duhet themi ne jo se kishim rastin e Martin Garrix. Në gusht ishte, është vërtet Tirana është me 40 ca gradë, është një është e pamundur. Është e pamundur, kështu që le themi e vum kufirin tek eventi fund me Ricky Martin. Ka shumë njerëz që edhe nëse kanë qenë dyshues në fillim, sot janë dorëzuar ndonjë realiteti që arti dhe kultura nuk janë thjesht një gallat edhe një aheng për masat. Janë një produkt ekonomik. Kur njerëzit vinë, rinë për hotele, shpenzojnë, kalojnë gjithë fundjavën. Kjo prodhon ekonomi. Shumë njerëz ndoshta nuk e din, po janë 10,000 vetë në Tiranë që funksionojnë ose që punojnë me industrinë e arktimit, po qoj. Ose tironse me industrinë e qefit. E qefit. Kjo do të thotë që kur ti bën një llogari, sa punojnë security, sa punojnë nëpër bare, sa punojnë taksi, sa punojnë nëpër restorante, sa janë higjena, lavanderia, recepcionist, kamarier, kuzhinier, hidraulik, elektricist, pra vetëm kjo industri e qefit, të aktiviteteve dhe të gjithë këtyre strukturave janë 10,000 veta. Do të thotë që për disa njerëz është më shumë se sa qyteti i vogël ku jetojnë në Shqipëri, 10,000 banorë. Dhe është një mini qytet brenda Tiranës që jeton vetëm me këtë punë. Po fonie, po ndriçime, po punon një skenë. Kështu që në këtë sens, po sa njerëz njohin që kanë ardhur se është filan koncerte dhe janë akomoduar. Se dalin televizor edhe në radion e 3. Po këtu është një ushtrim më shumë sesa në mbrapa që punon backstage. Pra, për te qa shef me Ricky Martin, me Enrique, me Duan, me Ritën, me Ritën, me Beberexhin kështu me radh, është një ushtrim me njerëz që e thon Tironçë, han buk me këtë punë. Pra han buk me fonim, me ndriçim, me logjistik, me kamion. Ana kanë ndihmuar shumë Rita dhe Duane në këtë qasje ndërkombëtare? Sot do të them që kanë pas rol vendimtar, sepse fillimisht ti do një push. Pra pse Tirana dhe jo një qytet tjetër? Por tani që gocat kanë ndihmuar për ta çu Tiranën me një stek shumë të lartë, sot është bërë shumë e kollaj. Sot njerëzit e dinë që nëse ndodhi një gjë e madhe artistike, më shumë gjasa është në Tiranë. Po dhe në qëse ndodhi një konvent e madhe apo një konferencë e madhe, shumë gjasë Tiranë. Sigurisht këtu hyn puna që bën qeveria. Pra Edi vërtet është kryeminist i një vendi të vogël, po personaliteti që ka është shumë herë pesh më lart se sa pesha që mund të ketë vendi si popullsi ose si ekonomi. Dhe aftësia për të sjellë edhe aktivitetet politike. Dhe siç jemi ne të lidhur me sportive, tjetër, se janë bërë evente sportive. Patjetër. Rasti një ndeshje futbolli që sjell gjithë tifozat e gjithë gjithë kryeministrat respektiv këtu, atëre se po flisem me Ermal Metën, të gjithë artistët italianë, pse fillimisht erdhi Ermali, po pastaj Fedez e kështu me radhë. Dhe pastaj kur shikojnë që gjithë kretë shteteve mblidhen Tiranë, njerëzit kuptojnë disa gjëra. Ky është vend stabil. Ky është i vend safe, ka qasë, ka shije. Ky është i vend që hahet mirë, ky është i vend që pihet mirë. Vërtet. Shumica prej nesh nuk e dinë që Tirana është sot qyteti më i lidhur me Italinë pas Romës dhe Milanos. Pra i treti nuk është një qytet italian, është Tirana më e lidhur. Dhe sot për shembull shumica kolegëve të mi kryetar bashkisht të Kosovës ose të nga e thua këtë? Nga numri i avionit, ne kemi sot rreth 40 ca 50 fluturime, kur vjen vera 50 ca fluturime në ditë. Por nuk ka një qytet të tretë në Itali që ka 50 ca fluturime me pjesën tjetër të Italisë. Kështu që në këtë sens Tirana është padyshim sot vendi më in. Edhe më mikpritës apo jo? Çfarë vjen më pas? Kjo e mikpritjes, do ka dy mënyra si e shef. Ne jemi shumë ne
Se ne themi ja bagjis kanë këtë vend. Me njëri tjetrin ne të marrim erzin. Po për të hujt. Ne ça do veshkon shtëpisë. Tamam fiks. E po e gjithë shumë mirë. Ne sillim tabaka disa ditësh. Pse jemi kështu? Pse ndodh kjo? I thoshë ca shokët mi thashë, "Ore, ne të jemi kaq të mirë me njëri tjetrin, sa jemi me të." Sa përpara, edhe më sa përpara do ishim. Ne do kishim shkuar në mënon. Fal, fiks. Ça ka më pas? Çfarë eventi ka më pas? Na zbulosh ndonjë emër të madh? Sot kishim diskutuar me stafin e Plaçit të Domingos. Sigurisht kjo është. Vjen në shtator. Muzika klasike, po shohim pak datat sepse ai duhet akomodoj disa data në Plaçit të Domingos. Dëgjoj që ne bëm një super Notre Dame. Po, kam shtyn, po. Shiko, bashkia çon gjithmonë një paketë të gjërave që janë bërë më përpara. Okej. Okay. Dhe kur mendoj se sa çfarë organizimi ka qenë në Notre Dame ose Elvana. Mhm. Ose Noizi që po përgatitet tani në shesh, ti kupton që ti ke një ferment të rockstarve, divave që për një vend vogël aq shumë pjesëmarrje janë të paimagjinueshme. Kjo është patjetër talenti i Elvanës, e Inozit e shumë tjerëve, po kupton që ky vend, kur thon nga ferra vogël te lepurimat, dhe kur mendon që ky vend ka një ferment vërtet, ka ashtu që po thoshim, Tel Aviv, Tirana, ka drama, po ka shumë njerëz që dramat i kthejnë mundësi. Edhe nga këto jetë vështira janë prodhuar disa kontribute që janë për te Shqipërisë. Kështu që në këtë sens janë vërtet krenar për çka kemi rrit, për ekonominë e Tiranës, për mënyrën se si qyteti i rritet vlera, për faktin që sot, shiko, siç se shoh Flori ka thënë. Nëse nuk e reklamon për ditë dhe nuk është çdo ditë, ti humbet treg ndaj brendit tjetër, pra dhe qytetet janë si brendet. Shi që ndodh kur dikush thotë se po flisim më parë për Rom. Ti përgatitesh për akropën e ti shkon me pritshmëri shumë të lartë. Ti e di çfarë do shohësh. Po pastaj ku jo. Koloseun. Çfarë pretendon që do ndjesh? Mm-hmm. Do ndjesh. Do shohësh, do provosh, do shijosh. Po kur ti shef pastaj plerat e pamlerëdora, çingjalet që kanë dalë. Pra mos gatrojm bukurinë me ndjesinë personale që përjetojmë në qytet. Ti thua Parisi. Po po të doli një nga takamëritë harbut të Parisit. Po, edhe po të vodën portofolin dhe tumbi valixha. Ti thua kapri. Po kapri do të shkosh në Napoli, nëse dikush merr çantën, e gjithë eksperjenca bie. Pra, në këto vende njerëzit shkojnë me pritshmëri të larta dhe shumë kollaj që të biesh në pritshmëri. Në Shqipëri njerëz vijnë me pritshmëri të ulta. Po. Si jam i sigurt vend komunist, po s'kan ca bunkera, po s'ka qenë një çmend me piramida, me statue, me monumente. Po pas kanë pas ca muhabet, jo piramida, jo sherre. Po ti shkon me pritshmëri të ulta. Pastaj do të ikësh. Vjen në Shqipëri ti thon. Po shtyp biletën edhe një 2-3 ditë. Është dhe kjo që të dëgjoj Erikën thashun këtë. Mirë se na erdhe. Ta kishim përgatit për këtë fjalim, ky s'do thoshte dot kaq bukur, sepse i doli nga zemra. Jo, është vërtet shumë ndjer. Tu hajt mirë. Më këtu gjithë njerëzit solare, i vibe-i. Rike na kraqe. Tirana, të dua Tirana. Ju dua. Të ishim më shumë mirë me njëri tjetrin sa më me fund. Por thelbi është që sot Tirana është një brand. Dhe siç një kompani mban një brand, siç një media është një brand, qyteti, fjala Tirana ka një vlerë në brand. Sot them që ka vlerën më të lartë që ka pasur. Pra ne tani na duhet një këngë Tirana City, si Prishtina. A do pushosh o burr? Ke prenotu pushime? Çuditërisht, është pak kundrejt. A pushon ndonjëherë është pyetja fillestare? Është kundrejt intuitive. Njerëzit mendojnë që gushti është momenti më i lirë për ne. Në fakt është krejt e kundërta. Momenti më i lirë është. E kam dëgjuar këtë në intervistën, se përgatiteni për shtatorin. Që hapen njerëzit në shkolla kopshte çerdhe. Secili ditë çerdhen në kopshin e fëmijës vet, por nuk e dinë që në total Tirana ka 400 institucione arsimore. Pra 400 pika në territor. Po mirë, ti nuk e 400 menaxherë që të merren me këto gjëra dhe të pushosh dy javë. Po, po, është edhe stina që e para punës janë, u paftis një fushat që mori gjithë korrikun. Ndërkohë përgatitemi për këto gjërat e gushtit. Do mundohem gjithë sa kohë. Po gushti në fakt është më i ngarkuar se ne për nesër shtator. Kështu që me shumë gjas ndoshta në shtator do jemi çik më. Sa ja çaj hallin ajo. Hapen disa shkolla të reja, edhe janë vërtet në stres që kapim. Hapet Asim Vokshi, hapet Gjimnazi Partizani, ai është më përpara, hapet Besnik Sykja sot është ke Petronini, kështu që Tirana ato tut Petronini, nuk kanë Besnik Sykja. Petronin, zotë mi. Kështu që jemi duke punuar te Emin Duraku, kipër asysh që gjithë qershorin patëm shi pa fund, po njerëzit se kuptojnë që në një kantier ku janë gropa të mëdha. Është pa mundur të punosh. Të mbush gjithë atë. Ti ke zbrazur ditën tjetër dhe pastaj shi prap. Pra ne patëm një qershor të çuditshëm si klim tropikale. Kështu që do rikuperojmë sa të mundemi në gusht edhe të kapim afatet për. Mund të na zbulosh një projekt për disa nga zonat e Tiranës? Shikoj, disa projekte. Cili do të jetë fokusi? Disa projekte shumë të bukura që mezi prestë zhbllokojnë këto historitë ligjore, do jetë kopshi botanik. Mhm.
kush ishte cinik edhe ishte dyshues, nice. Mjafton të shohë ke kopshtin zoologjik. Pyetja ka vetëm një pyetje thjesht, është më mirë apo është më keq? S'po hy fare. Absolutisht më mirë. As luanit, as tigrit, as majmunëve. S'po hy fare, po kur mendoj që na erdhën na sekuestruan luanin sa ande patate dhe ujku u bë me depresion se xhironte gomat në atë çimenton me ato pllakat me ilike aty, është dita me natë. Kështu që po të na jepet mundësia të zhbllokojmë këto cicmicet. Kopshti botanik është një projekt shumë i mirë. Piramiden e hapëm si ndërtesë, po sot është kthyer vetëm një atraksion turistik për të shkuar lart për të bërë foto. Kurse në tetor do bëjmë hapjen zyrtare, do jemi futë këto, le të themi, mrokullat. Edhe të fitave që janë aty. Atë kompjuterët e gjërat e tjera, pra do filloj jeta e plot me zipo pres për atë. Ndërkohë duam që të rifillojmë tani që mbaroi tërmeti pandemia këto harxhë. Ndërkohë Lali duam edhe një tramvaj, edhe një metro dhe një tren. Se, kjo është ajo Barcelona. Si ato kalamaj do mblesh një tren? Kjo është ajo Barcelona do të mençën me ne këta. Mençën me një këta. Me katë sa dush. Ajo që kam bërë gjithë të kohësh, kam rezistuar tundimit, të them për gjëra që nuk bën. Dëshira shumë e madhe. Po ju kujtoj që dhe Sofia dhe Bukureshti, edhe Selaniku. Selaniku ka 20 vjet që punon për metron. I kanë bërë kur në fund bashkimin evropian. Pra njerëzit duhet të dinë që kjo ka një kosto 300 milionë euro kilometri. Po e bën kompani kineze, haj 250-270, po kaq është. Kështu që un rezistoja tundimit edhe nëse do humbisja ca vota, sa më thoshin njerëzit, po mirë më lalu bune ka qenë këtë punë, po gënjej çiko, a thuaj që do bëjmë edhe ne kështu. Po jo më sa them dot, se unë kam studiuar, ne mund ta bëj fare për studentët, ndoshta dhe për le të themi një grup veteranëve ose të invalidëve të punës. Mm-hmm. Po nuk them dot një gënjeshtër që na kanë me studim, pra nuk kam për ta thënë kurrë gjë të tillë. Ajo që mund të them është që ajo që po bëjmë me qeverinë, me trenin e shpejtë, i cili sillet si tren jashtë Tiranës, po sillet si tram. Do krijojmë le të themi një shtyllë të parë kurrizore ke bulevardi i ri ku do kthehet stacioni i trenit. Ai që shkon edhe në Rina Zendurës. Okej, okay. Do kthehet stacioni i trenit te bulevardi. Do kthehet do të jetë një city station. Okej. Okay. Pra s'ka nevojë për zyra për njerëz që shesin bileta. Biletën do e blesh siç janë për në Tiranë. Me atë dhe pra ku njerëzit ton stacioni, nuk do ndërtojmë aty një qendër tregtare. Do të bëhet fjalë për një city station ku ti bën një klik dhe thjesht futesh në atë, s'ke nevojë sa atëherë njerëzit vinin dhe nga rrethet dhe rrinin me orë të rreth sa të finin. Do ndalesa në do jetë ti. Do kemi ndalesa në Kashar. Okej. Okay, mfal tek Tesa Kamzës sepse aty do jetë le të themi qendra multimodale ku vinë edhe autobuzat. Pjesën e trafikut domethën. Kjo do jetë një nga hallgat e përmirësimit të trafikut. Unë besoj edhe kjo është një gjë tjetër që e kam thënë fushat, po e them edhe tani. Mm-hmm. Se po ti et për ashtu thamun s'u kandidoj më mund t'ia fus. Po nuk e bëj dot, se le do të vetes them çudira. Një qytet i madh do ketë gjithmonë trafik. Po më thoni një qytet jam me që folën për Tel Aviv. O ka Tel Aviv do 3 orë shkosh. Për një qytet i madh ka trafik nga definicioni. Ti u them mund ca vende pa trafik në Shqipëri? Në Këlqyr nuk ka trafik. As në Dëbin dhe nuk ka as në Koplik edhe në Has. Po ne të gjithë kemi lënë këto vende se duhet të jetojmë këtu. Qytet civilizimi edhe trafiku, pra qytet pa trafik s'do ketë. Vetëm nëse më thoni që do bëhemi holandez brenda natës dhe do shkojmë gjithë me bicikleta. Gjithë me bicikleta. Gjë që nuk e bëjmë dot ne shqiptarët. Jo, është proces, ka filluar, është proces. S'duam të të marrim më shumë kohë, se të mbajtëm shumë gjatë edhe kam shumë gjëra. Të falenderoj shumë që gjetë kohë. Edhe një e fundit. Tashi kur mendoj që do dalim të sot gratën, po më mirë, më mirë ishim këtu. Tiranën e zjerove ke punuar. Familjen kur do ta zjerosh, se sa vite u bën Elona që thot? Po djali po bën gati 5. Sa Thomas. E para punës. Se takoj ca njerëz që thon kryetar për thektën fushat. E tash po mirë, po sa u numëron votat ata po është. Duroni, duhet të premtim për 4 vjet më vonë, nuk është premtim. Nuk është premtim. Po bën kafe ekspres. Tash e hapi çiko. Kështu që këto hyn këto premtime që kërkojnë një mandat, nuk është se janë. Këto janë premtim. Këto janë punë të Zotit. Jemi gati dhe them tani që kaluan këto ngarkesat, unë besoj njerëzit që janë të zënë janë gjithjetën zënë dhe nuk është le themi kanë një moment që kanë më shumë kohë. Kështu që kjo historia me planifikim familjar nuk funksionon. Thjesht duhet me lënë Zotit të punë. E pra tash janë punë të Zotit. Dhe s'duhet me patania pastaj. Kështu. Tani unë di vetëm që nëse dhe jetë vajzë do quhet Yuga apo jo. Apo është sekret edhe. Ndoshta, e vetëm gjë që kam thënë është që gjyshja e Jolës ka shkruar shumë libra të mirë dhe që kanë ruajtur një pjesë madhe të fjalëve shqipe që nëse s'do ishte Jakovi që t'i kishte vënë te lumi i vdekur ose tek disa libra të tjerë lulja kripës e kështu me radhë, do kishin humbur nga gjuha shqipe. Kështu që kjo është një hamendje nga një intervistë e vjetër. E kam kërkuar unë. Po lulja kripës. Lulja, sepse tha që nëse do të jetë vajz, do të ketë emrin e një prej veprave të Jakov Xhoxës dhe me këto hulumtimet e mia model Yuga.
Kam të drejtë. Mua më del lule. Shiko, i them këtyre, i them këtyre të stafit, më thonë, kryetar, po sikur ndodhi kjo. Shikoj, s'ka nevojë të marrim vendime tani. Kur të vim te ajo urë do ta kalojmë. Po, tamam. Kështu që kur të vim te ajo urë, kur të vim do ta zgjidhim dhe pjesën e emrit. Shumë faleminderit. Të urojm shumë suksese. Ishte shumë kënaqësi, shjova vërtet. Punë të mbar edhe një oazë freskë në Tiranë. Edhe mbi të gjitha shëndet. E vlerësoj shumë, edhe atë ju uroj edhe për ju. Ka qenë një kimika luca situata shumë vështirë kur mendoj që kemi kaluar në këtë qytet tërmete, pandemi, halle të tjera dhe nuk kemi bërë më të këqij, kemi bërë më të mirë. Më të dashur, më të bashkuar. Them që ne kemi zbuluar sekretin si ky qytet ecën përpara. Dhe un them se kur të bëjmë më pak politike, të shohim më shumë si do avancojmë secili prej nesh, idet, ëndrat, projektet, un them që do ecim akoma më shpejt. Edhe për faktin që sot Tirana nuk është fundi i botës. Përkundër, gjithmonë më shumë epiqendër e gjërave, duhet na bëj të ndihemi mirë. Edhe thoshin gjyqet tona, mendo mirë të bëhet mirë. Pra, gjasat janë që gjëra pozitive. I ndodhin njerëzve që mendojnë pozitivisht. Na falni për frenjën. Sa herë kemi thënë 4 herë, ju pamshim ju dëgjoshin rreth. Kjo është era e fundit. Kjo është puntata e fundit. Jemi edhe në fund fare të sezonit, kështu që faleminderit që zgjodhe, që duheni se s'keni bë plazh fare, kështu që kënaqhuni, e jeni të nxira edhe fillojmë me punën. Faleminderit. Faleminderit dhe shumë suksese. Dëgjohemi sezonin e ardhshëm me Pardon My Friend. Në shtator.